poeti shqiptaro-amerikan Gjek Marinaj me çmimin letrar të Koreas së Jugut Chang Won. Poeti, shkrimtar dhe kritiku shqiptaro-amerikan Gjek Marinaj me mua fituesi një prej çmimeve letrar-kulturore më prestigjioze të Koreas së Jugut, çmimin letrar ndërkombëtar Chang Town. Banues në zonën e Dallasit, Marina është profesor në Kolegjin e Richlandit dhe drejtori Mundus Artium Press, organizator nga qyteti Changwon të Koreas së Jugut. Çmim letrar ndërkombëtar Changwon vlerëson Dr. Marinaj për kontributin jetësor dhe etikën kulturore në letërsi. Në përzgjedhjen e Marinajt për këtë nderim, komiteti i çmimit vuri në duke si gjithmonë vendos njerëzit në qendër të punës së tij dhe inspiron paqen përmes poezisë dhe i këndon përmirësimin dhe sjelljes së shpresës në botë. Komiteti i çmimit vuri në duke poezinë e protestuesve të Marinajt të vitit 1990, kuajt votimi divergjent i së cilës detyroi poetin të ikte nga regjimi komunist.